kisha unë intervjisën për në bandë që do filloj e punë, ma kanë anulluar, e kupton ti? Niko, kam një surprizë. Ua, bluzë amaturës. Gocë, shku mua betë 4 martesa brënda vitit. Ua! Kjo e imja e bukre verët. Qitha të shko diplomun ekonomik. Mere, hajtë, urdro. Të fokusohemi tek pjesa ku ju thoni në CV-n time që unë jam e kualifikuar për këtë lloj pune dhe... Me shije banane janë këto? Po. O, sa qef, se banane janë bën alergji. Sepse gjitha kanë marrë vesh që unë jam e partin. Kam marrë shpi me qëra. E ke seriosisht apo? Mami, e kam seriosisht dhe prandaj me zi po gjeja mënyrën për ta thonë ty ose babit, sepse e di që për ju dhe... Tefta, kemi festë të sonte. Muarrem, nxjerrë. Sikur se s'ka këthim brapa, kjo pikture bukur që t'kam bërë durat për shtëpinë e re. Si ndihesh? A ndihesh ndonjëherë të reagosh? Jo njëherë, po shpeshherë, Niko. Pritme se u lodhë. Pamja spektakolare, shumë bukur. Sole, o so mi mje, sole mio, staj frumë. Ta dhja e që kishe këtë zë, kur këndoje, zë jetoj e me ty. Po i ka të mira, bashkjetesa këto që e zbulon kush është tjetri. Staj frumë të temë. Pavarotti, ulen që në volumin, Pavarotti. Nuse, që po bënë? Po kruaj mjekrën time... Vitalia ju marrin qaf juve. Jam bëhet kacorella, kacorella, përnaj. Niko m'falj, a mundet heqesh një nga shampot e shumë të tatuat, dhe ndos shampon ti me teke tre në një, sepse dhe... Vetëm, mere pak ma vashë, se dita parë sot. Jo përgjim, për që do nga kërkosh më vona, po... Në të ndrojmë dhe mobilimin. Në fakt... E kam një ide minimaliste. Gota si ty, dursi ka plot, në qafë se ti kujto se je vetëmja atë ketë kotë. Gota si ty, dursi ka plot, në qafë se ti kujto se je vetëmja atë ketë kotë. Apo ma thëmi gotë, ku të resin e kisholini, ti nuk i aktore, po bukur e nuk i, i nuk të dhja rome, e jo se e në shqut, se zbjas me këtë pip, në tane të titullë, i se që të gjithë nga fesën, e ti mi kurre, e ku të regon për tepër. Seksi, qa seksi, seksi është për teksi, se kur vjetë të punër dhe seksi, baga bondi ishte njështë. Mos haro, so do t'ako është instruktorin. T'ako e mi të vëndi pas puna. Ndëgja, po më futë shumë siklet me këto prezentimet që ti e dinë ku i kam qefare. Ej, kam një plan, takojmë i të bari pas punë dhe të tregoj. Që ta njësë po më bëllqenë si plan? E di që do të bëllqenë shumë si plan. E mbarove raportin. Po, shef dirë. Haj. Po ti këtu, si hyre? E të mërshme, ajo recepcionistja që a dhije keqe që ishte me zërë mblat hyja. Gji, ajo thjesh po vëm punë në saj. Me qëra fjalla, është hera parë që përdorë fjallën gji dhe punë në të njëtën fjalli. Pse ka ardhë? Unë i mbarova gjitha që a kisha për të bërë, edhe kisha qef tanim një drek. Hajde t'japi drek. Jo, s'mundem, kam shumë punë. Qa punës kemi, po hajtë hajmë i drekë? Jo, kam raportin, kam shumë... O Nina, mos puno ka i shumë se do dalin thinjat. Jo, gjë, kam pa... Moj, ti do fillosh në njërë punë? Në fakt, po me ndoj të bëjnë i punë për qef. A. Jo, boring.
Dhe mbi gjitha, një punë që të kem hapsirën për të bërë shopping. Çfarë ke bler? Ua, sa qef. Më falë, qërë është kjo? Kjo është... është bishët këshu, ha? Artilleria e rëndë. Ua, ua, ua. Shiko, hajë se do të tregoj edhe se bepim se i ka marrë të nëgujtë të time drekëm, hajde. Jo, nuk vidot. E kam nënë me Bertën. Më ka sajuar një plan që të takoj ato instruktorën e palestrës. Jam kështu si në siklet. O, Nina, po ti nuk ke nevoj për plan për t'i joshu një mashku. Vërtet? Po t'alem. Shiko, do të joshës një mashku, në fakt. Êshtë e cudiqme, po përdor dhe unë një fjali i fjallën Nina, joshje dhe mashku. Hajde të tregoj ta një gjia. Kush është ai djali? Djali! A jo shepim! Jo, nësë t'i mënyrë, vishu se do ftohesh. Jo, okay, Nina? Shumë. Po bëja një ushtrim joga dhe duhet të dhëmi pak që të të ndjesh. Mos ju kam parë diku? Si di? Unë ty të kam parë më bëmë në ndër. A, si? Shë një ndër që më përket dhe të mua, se s'kam së si të pregoj këtu. E, se se... Dhe doja të dhja më shumë rrës ndërës. Edhe unë shofë në njerë këshu. Ndëra po, barët. Epe, hajde tani, hajmë drejtën. Ermet. Ermet. Tërmet. Ua, a di që më kujtove? Para shumë vite, shkëshu reagonin me shkujt për mua, kur më shikonin rrugës. Por isha ere, se tani, e gjithë se femra në këto mosh shpërthen të mamë, tani është të mamë mosha. Po ishte të në shpërthy zemra venit, mi Berta, në treme. Ja, shpëtove kësaj radhes, të gjenë që ty, po shko më bëj një remix u gjendë. Që më mirë është muzika, pëse të ndroj? Remix fruta, shumë mu harem. O, zoto, Berta, duket që s'ke porosit na iherë një tatë, quet mix fruta, shjo remix. A, mix. Bolë pe gjoksin, po më bëj mixin e frutave, a vashtë keqen. Berta, ke shumë që pret? Dëgjo, e ke bërë dhe herë tjetër këto punë. Më je vonuar një orë e një qerek. As 5 minuta s'ka që ka ardhur. Qa kjena? Në punë. Po, sot e gjetë t'i futesh punës me kokë pikërish sot që ke takimin me atë instruktorin. Po, që t'ja bëj? Po, që t'ja bësh? Po, që t'ja bëj dhe unë tani? Thuaj që nuk duron të pa palestër edhe bën palestër në qëto të sep ku shkon edhe ke kapur ke qafën. Dakord, që t'bëj? Dakord. Ua, po kjo? Lere, mos më pyes një fare. Do me thënë të përzun përfundimisht nga opera, a? Sigurisht, e këshu si është veshur kjo pa kombinim. Po, po, punoj dirigent në kotë lirë. Ishtë në taki me njerën. Edhe shkoj si mos më keqë. Ah, super. Ti si plumë nga kokat e këmbët, kokë rajullit, qdo më shumë ajo, shtrita. Po jo, më mirisht edhe ajo s'kishte faj shkreta. Më falë, ti e di sa më përqenjë të historit me copa, a? Shkurt mua betit ishte nga Korça, dolim kushërin të tret. Nina të lutë mos qërë se është për qarë, duhet të shkojmë në përdas ma pa tjetër. Të shkojmë më mutër që të njofim kushërit se po martohemi me qune gjajt. O, lera pare. Mos qesh ti mojnë, se për pak vjen a i dhe ne të dy duhet largohemi. O, të lutëm, po do. Si t'largohemi? Ne të dy duhet largohemi. Berta, kjo ishte plan yt? Po që plan thua, mëj? Ti të thiesh mos i vetë vetja, mos të merë me kaj stres. Ashtë vetë vetja? Jo, fare ti ngrumë duhet jesh vetë vetja dhe do t'i thuash, bëj 24 orë palesër, kash të lutëm. Ua, erdi! Po shumë, shtu ja, aty ti, shtu, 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 Si kalove? Ju jeni Nina, apo? Wow, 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 wow.
Jeni ok? Shumë. Unë jam Dori. Oh, oh. Instruktori palet. Oh. Gerda m'ka folur shumë për e. Në që ku duash ti? Nuk e kuptova? Jo, s'folla. Ta jeni Nina ju? Herë jam, herës jam. Oh. Bërë, shaka, Nina jam. Bra. Berda m'ka folur jashtë zakonisht shumë për ju, sa që thash, hajtë më, po e takoj një. Po... O, oh, zotë sa i bukur, je, yeah. Shtë më i bukur. Ju punoni në bank, apo? Pyqin nga dramë pare. Ku kam kohë? Jo, rezerve se trash i komplet. Si ishtë? Shumis në kohë se kushtoj palestrës. Një loj, fix. Fix, madje unë jam përkushtuar aq shumë sa që gjithë ditën bëj vetëm stërvitje. Në fakt tani kohët e fundit në palestrën tonë ne jemi fokusuar tek CrossFit-i. Jo bëni CrossFit? Për ditë. Për ditë, domethënë nuk i ndahem. Vërtet. Çdo mëngjes dhe sidomos kur shkoj me pushime, domethënë nuk bëj pushime, bëj CrossFit. Oh, një lloj fix. Po me kë instruktor bën zakonisht? Ne zakonisht jemi me njëri tjetrin. Mhm. Këtë se kësha menduar. Ne në fakt nuk i thrasim e emërat, i themi odjali. A, ose opresoro. Opresoro, sa e thjesht do ishte. Po mirë s'ka që më tregoj emërin e palestrës, ose e marrë me mëndë se me këmë mundush. E di çfarë, sinqerisht po mundohem të haroj, sepse unë nuk do kthehem në palestrë për shumë kohë, për shumë kohë. Oh, oh, zot, oh, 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 oh. E të mërsh, për të shumë në ndërë? Po isha duke bërë një dy këshu nga ato... Kur bëm të push presin, zakonisht kapi. Kush është? Push, pres. Bra, pikërisht pra. Edhe... Po qëfar janë këta instruktorë, më po qëfar... Kapsh! Dhe që se unë kam bërë një kurs fizioterapie, edhe në 2-3 minuta mund do të shmontoj. Nuk besoj se e ke problem. Po, sa ko vë pa më shmontuar njëri. Munde me ke problem? Për kundra. Ma mbaj pak të lëm? Po. Falja, se. Po. Kam pak duar të ftohta. Po, të ty është lumë, të më? Po, po, po. Se mos të thëmë, bëmë, më thëmë. Jo, sështë. Se i është shumë e kontraktuar. Ta bëj pak më fort? Po, më bëj pak më fort. Prej, thëmë. Po, po, të thëmë, më thëmë. Po, edhe pak më... A, qiko, është tradite lokalit që kusht të bërë një të mirë, ti i pull dorën. Afro. Po. Po? Qëfar do pini? Një qaj. Gjin, të lutem. Ua! Unë dokë se kur dhe gjin. Ja, që më ndurit dhe ishte. Më dhe në ditë e dinë që ata që pëjnë balestër nuk pinë alkohol. Me më të lutem. Në sillo ato qaj në timja, po në gërë. Po... Me qëfar mërë në kone lirë? Me palestër. Jo, jo, e kuptova, po. Plas, kur mbaroni 8 orëshën e palestrës. Oh! Në kohën e lirë më pëlqen shumë të lexoj shumë. Ah, sa interesante. Çfarë libra preferoni? Më pëlqen shumë të lexoj libra rreth stërvitjes. Në këtë moment po lexoj për një instruktor amerikan shumë famshëm që ka adopsuar më mirë njerëz në gjithë botën. Edhe ai flet për disa teknika specifike për sa i përket sportit CrossFit-it. Oh, zot. Po, mirë pra, po këto librat për qërë loj ushqimesh, këshu ushtrimesh flasin? Këto flasin për pesh ngritje, Nina. Si që po thoja, kjo instruktore amerikan është fokusuar të pesh ngritje. Duke qënë si CrossFit-i bashkon shumë sportës bashkë, si që dhjetë ti, pesh ngritjen, atletikën dhe gjirin. Gjimnastikën, Nina, gjimnastikën. Janë pikër i shto tre loj sportesh që neve në bëjnë më të fuqishëm. Që do të thotë, ti duhet të njësësh nga peshat fillestarë. Duhet të njësësh me minimumi 20 kg. Dhe duke shtuar pesha, duke shtuar pesha, ti do arrish maksimumin tënë. Do më thënë, në shalë për kulje, do më thënë, mos a bit, shalë për kulje është skuoti, si që thonë ju gocët, që bëni në palestrë për vithet, ti duhet të njësësh nga 20 kg për të arritur maksimumin tënë. Të kisha pasur diçka për të demonstruar, do të kisha të reguar. Oke, pra, pësaj në atë fundika dhe unë dhe në qinderi kam thënë me mos. Në si ca shtanga këtu të kemi, se ja vjen dita dhe... Sa të rosh do mësosh. Mëra, shikon? Kjo është plaku më i urtë që kemi.
Memo, kjo është... Japoneze. Ju bëf mirë. Faleminderit. Oh, aromë shkëlqyer shumë. Tamam. Aromë palestre po. Ah, era, era jetë. Gëzuar Nina. Gëzuar, gëzuar. Për CrossFit-in. Për ty, profe. Do më falësh pak? Po ti. Kthehem shpejt. Shumë mirë çaj. Faleminderit. Ju bëf mirë. Do unë pra të mirin kandidatin e Ninës. Ngelëm këtu. Na lanë neve këtu. Kupton? Si ndaloje dot, s'kisha çati bëje. Oh, Berta, ku ma gjete këtë tipin? O, zoti fiksuar mbas palestrës, deri dhe libra për palestrën. E di çfarë kam nevojë? Kam nevojë për një shenjë që ta di se po bëj gjën e duhur. Shumë faleminderit. Ishte fiks shenja që kisha nevojë. E shikoni, Nina? Është vetmja formë që mund të avancosh në peshgritje. O, Nina, foli shenjën anajë! Profe, ule, se gjuna i shkreti. Tani, për ta ullur ka dy forma. Oh? E para punës është ta përplasim, si që bëjnë këto peshkritë të profesionistë. E dyta punës është ta zbresim let. E para, sigur që bësha ka. E dyta, e dyta. Ik. Falenderit, nëmë. Falenderit që më dimë. Mirë pra, ishte knajsi, unë duhet të ikis, sepse kam... Pun. Kënësi e madhe shumë edhe për mua. Shumë, gjithashtu dhe për mua. Mirë pra, unë numërin e telefonit e kam, ma ka dhëmë Berta, kështu që do flasim. Pa tjetë, unë nuk e kam atë numër, kam marrë një numër italian, po do flasim. Pa tjetë, pa tjetë, do flasim. Edhe do flasim. Mirë pra. Nga ka në sharë. Ma mbaj pak Instagram? Ta mbaj unë, po, po, po. Para se t'iki? Oh. Oh. Falenderit. Falenderit e ti. Po, mirë, në regull. Mirë papshëm. Gji? Ma? Mund të t'jap vetëm një këshillë? Jo! Shiko, se ne... Jo! Asti, asti dhe asti, ti... A ka mundësi jashtë? A mundet? Nesër do ikim bashkë, do bëjmë yoga. E shof që e ketë nevojshme. E do numrin e këti. Dhe për më tepër shqyrë që nuk pas ka lëvizje. Ke lëvizje shumë në guzhinti? Shumë. Sidomos kur ka parti këtu bëhet, nuk ke ku të hedhësh kokrën e mollës. E para 2-3 ditësh kishim parti, e kemi gdhirë deri në 5 mëngjesit, erdhi një zezak, një gjatë, një shkurtër, kemi pi shotca pa fund. Nuk e ke idenë sa jemi kënaqur. Që nuk të vënë të vogël e ti çfarë rrate kemi bërë deri në 5 mëngjesit. Gaboj unë? Apo bash bisedimi nuk është pjesë e jogës? Jo, nuk është pjesë e jogës. A, nuk është? Fare, duhet qetësi, relax, dhe mbi gjitha të lutem mos fol më. Hajde, fillojmë. Alo? Po, po, unë jam. Ua, fantastike jeni, fantastike jeni, shumë korrekte, mi zi po pres. Po ju pres atëherë, miru pafshim. Sa fantastike është kjo faqja, kisha bërë një porosi online. Berta,
A mund të flas me ty sikur ulë sërin se nuk e shikon që po bën yoga. Sikur ti të ishe një njeri normal. Po ngrej më zërin se po bën muhabet. Mendon që duhet t'i them Nikut që dashuroj? Shikon. Okej. Okay. Atëherë. Nuk e di. Faleminderit shumë. Ishte fiks përgjigja që kisha nevojë. Më kujtua gjia që më tha di për shefin tënd, ishte yll, copa ylli i bukurit. Shlidhe ka kjo. E para kam shef, e dyta këto situata në punë nuk më pëlqejn fare, dhe e treta pak siklete kam kur ai është vërdall, po ti nuk e ke idenë se çfarë ndodhi kur dola nga puna. Do më thënë, me këtë i vura kapakun. Sa më që më ndodhe? Hipa? Mhm. Në hotel, në këtë drejtë spital, ha? Më falë, u brave shumë? Falem dhe. Urdhëro. Po, më falë të lutem, që mund bëje dhe doja të ndroja këtë makinën, o të lutem, mos mirë për... Ashtë për... Të që diku, më falë. O, e të mërshme, o do më bjerë të fika, ti e madhe për zotin, një shmë. Që më qeshtë, ti thua shefi, a i shkreti ku të ruat. Mirë, thua edhe këto Nikut edhe t'i kida i me vra pastaj. Ndoshta bëra gabim që i ka tjetoj me atë. Dëgjo, në këto bot duhet të bësh mirë që t'gjesh mirë, kupton? Më falë, çfarë lidhje ka kjo me bisedën që bëm? Jo, nuk ka asnjë lidhje, thjesht më pëlqen ta them er pas here. Ja, më shkruaj ti. Do më thonë si kur ta dija që s'ma kështë pëshirë numrin. Ma mi, ma si këthej përgjigje, se lodhe të dhe. Nuk të shkruaj ma. Ajo, Berta? Për miru për poqë, pa. Pase më mi që ndodhe këshu, se me këtë rast akon atë kushëririn. Ka ma atë balerinin? Ja, se që ka? A, ta gjej duke bërë pirueta me memon. Shumë i fort ai instruktori. Po, i forë se është me më 20 kg se e kështë e para i. Mimi, shtë, shtë të përshikaj. Qërë? Qërë është? E më është një këshu dokumentar për qifte. Ja, këta të dy për shembull. Këta të dy kanë qenë shokë që në kolegjë. Edhe i kam premtuar njëri tjetrit që nëse nuk do gjeni njeri për të martuar deri 50 vjeç, do martoheshim me njëri tjetri. Janë martuar të njënë shumë mirë. Shkojnë shumë. Është më mirë kështu kur ke qenë shok më përpara edhe martohesh. Ja di të gjitha, nuk zihesh kot. Niku, po e zëm për shembull, nëse ti nuk e gjetur dikë deri kur të bësh 50 vjeç, me këto martohesh ti? Si ka menduar? Ka kohë deri atë? Fal, çfarë thënë Niku? Ba, e se ka kohë, po. Kohë, a vashë, s'ka dhe shumë kohë. Kam dhe 15 vjetë, ma. Qas ndodhin 15 vjetë. Po mi pra, unë po them, në rast se nuk e gjetur dikë, këtë do kishe si rezervë, po them. Po, kush nga merë ne o zemë, ma.
Se ti sikur s'kishe qift me ato. Kush më bëri të ndroj mendim? Mami. Po, shpirti mamit. Nuk më pëlqen martesa. Nuk besa se do martohem në njerë. Së pari, nuk dit jetë shpikur në një ilaç që unë dhe babi jetojmë 200 vjetë që të shërbejmë ty. Së dyti, haroj e shtëpi në dërmi. Së treti, haroj e shtëpi në durës. Së katërti, haroj depozitat tona që do të bëhen të tuat vetëm në ditën që do të martohesh. Qartë, bashkë, shpirt. Pas kemi shpi në dërmi. Se ti ke shpi në dërmi? Po pra nuk është investim i keq martesa. Jo, jo, nuk është i keq. Po të gjesh një rion e durës. Po pra. Nise si bua s'më vjen njëri në mënd. Nuk i vjen njëri në mënd, dhe tha. Po mirë, kë ke ti një mikesh të ngusht? Dikë që e një prej shumë kosh, që të ripran, dikë që do të priste edhe nëse ti nuk e ke gjetur ende gjysmën tënde, që me qera fjala, këtë shprej në gjysme e o të gjysme i me urej. Më falë, qëfar kuptimi ka, njëri u shtë i plotë. Ti kjo me cilin do martohesh, a unë, moshën 50 vjeqare, nuk kam njëri, po i, nuk kam. Dikë që e ke si vla, Niku? A, po, ty. A, ua, vërtet, po si të shkoj mëndja njërë? E që përmënde këtë punë e vaj. Po, po. Ri tani, ri, ri. Ajë tani, ne jam i bindur ne të dy do të gjemi një njëri që nga bëjtë lumëtur. Njëri që qëndroj aty me ne dhe në të mirë dhe në të keqë. Po, se që jam unë me ty? Po jo ti tani dhe një ti tjetë tjetër gjë tani ti unë ty të kam zimë. A ka mundë si mos më thuash më? Të betohem dhe më dali mjekra? Jo, zemër. Jo, ne të dy. Unë dhe ti. S'kemi në mbajnë. Të shpirë, do vi dita, do kemi prioritet dike tjetër. Buza bukur, ku je të hap buzën, ku je shpirë? Unë të kam ty prioritetë.